më thoni që jam parashikuse. Ju lutem. Jam magjistare. Bëj magji. Motherfucking the bitch. Boy a girl. Ka më shok sot. A ka shok sot? Sot s'ka shok. Vetëm shok nuk ka sot. Harrojeni se ka shok. Rall, shumë rall mund dali në i shok. Logger. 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 Mostri. Logger. Sa vjet që? 37. 37. 37. Po. Ti doj ti, pasoja në dore. Përbër që të sa vibje botore. Momentet me të në të këmbaj të kujtës. Do t'jesh në qendër vëmendje që bën ashtu kopullat. Po rri urt e rrire, rri urt. Shëja më rej, shëja pas një zot. Unë në Zvicër edhe shikon pullat. Kiki riki, kiki kënu si. Shëja më rej, shëja, unë mëj pulla. Më fali që po e thëm është gjithë infekcion. Sepse për një mashkull që është popozar, për një mashkull që vetë edhe bën magji. Unë mendoj që njeriu dashuron në çdo lloj moshe. Aha. Domethënë dashuria lind kurdo, në çdo lloj moshe, në çdo lloj kohe, absolutisht nuk varet, domethënë dashuria nga mosha. A dashuron? Të vdese fundit, më stua të t'haroj. Dhe në i varë në jetës, e diti ku do të takoj. Do se ne u deshëm, së dashuri ku. Ma ka tënë dhe horoskopi, ku i të zburi po ka zem. Po më ikën, mëndja pare nuk e. One way, or another, I'm gonna find ya. I get you, one way. Once again, the world has proven anything you can do, I can do better. Congratulations, come show me relations, me Asians, Asians, qapo dhute, I'm not hating son. Ej, ma jo femër e cila del prej shtëpis e parfimosër, kalon pran meshkojve dhe janë nuhatin erën e parfimet të saj, këthet në shtëpis i lavire. Unë e pëse dalë në diskotek, gjysë më të sula, kërëve që ka ta jafë ty drejtë e mu me mguzë, pëse unë e pe lipësha, ju keni mi? Kështë mëre, unë mëre dalë që shduon e. I would never cry to an Albanian song, let's be honest. Come again, baby, come again.
bo pa, mi bo hajgor bashk, mi shku në kino bashk. Shumë e bukur për mu, si eksperiencë, po është eksperiencë jashtë toksore. Është pak jashtë. Kap njonit, mshoj tjetrit, no bad, i ka borë rrushe kumla. E kish një dras mungi. Faqa. Sa për sy e faqe. Tur të kesh që në pak, që në sy të një feme të një nëne single, bërë shurën. Në rrujtët karin, qia motrën, në prish një gojnë që me mgjes. Mleni rahat o gurnalin tim. Loka për ti. Shome fort kolumbiana, na na na, bohe të marihuana, na na na. Shome fort kolumbiana, na na na, bohe të marihuana, na na. Shome fort kolumbiana, na na na. Nuk i besoj mo kërkuj përveç syve të mi. Habibi, come to Dubai. Ka pasur mas shumë ti femra në historinë shqiptarën, një farë Kazanovë shqiptarën, i thot vetit, dhe mirë, Max, direkt më të pytë, sa femra i ke pas? E, hik! Se kanë punë me mu, delën të jeshtë. Po se ta punë ka, no? Kanë punë me mu! Shkërdhëmi mutit, a shkërdhëf.